Përshëndetje të përzemërta për gjithë shikuesit të emisionit Privé, ku do që jeni duke na ndjekur. Besoj dhe shpresoj që keni pasur një javë të këndshme dhe minutat në vazhdim keni rezervuar për t'i kaluar bashkë me storet që kemi përgatitur për ju. E mbrëmjen e sonë për nisim me një material shumë interesant, i cili ka të bëjë me këngëtarën shumë të dashur për ne Shyrete Belule. Jo për herë të parë, po për herë të katërt, ajo është bërë gjyshe e një nipi shumë simpatik dhe normalisht, me rastin e lindjes e nipit të Shyretes, është organizuar një aheng me përplot këngëtare të estradës, të cilat erdhën për ta uruar, gjithashtu edhe për të krijuar atmosferë. Për detaje më të thellësishme, e ndjekim materialin e parë për mbrëmjen e sonë me të cilën nga Florian Halili. Jemi shqiptarë dhe në momentin e parë që shtëpia jonë shtohet me një antar, normalisht që festat janë ato që na bëjnë të shënojmë ditën e ardhjes në jetë të fëmijët. Nuk është me rëndësi i pari apo i dyti. Edhe po t'jetë djalë kjo antar, gëzimi është edhe më i madh. Këngëtarja Shyrete Behluli është nëna e 5 fëmijëve e mes tyre mbesave e nipërve. Mirë po, për të fundit heru bë gjyshe nga vajza e saj Njomza, që solë në jetë nipin e parë duke bërë gjyshe të dajve. E përndet të djalit që e pagëzuan me dy emra, Ibrahim dhe Bini, vajza Shyretës Njomza kishtë organizuar një babin si që do në zakoni vetë me gra. Shumë tëftua në një restorant në periferit Prishtinës, ishën ata që po vinin nga ora 18 për të bërë për hajrë djalin. Sala dekoruar me shumë shije nga Grand Dekor, ishte gati të priste mysafirët që përveç vallëzimit, për ushqim po i priste një menyë gjerë ushqimeve të ndryshme e për gjitha shijet. Sot kemi ne gëzimin familjar. Unë jam gjyshja e dajve, po kemi afërsisht mysafirë të përbashkët. Uroj Njomzës lindjen e djalit, i dëshiroj gjitha të mirat. Si thonë të na, mi është si vajza si djali, po le ta ketë edhe qa ta. Kështu që jemi gëzu edhe na mos me rejt, jemi gëzu për Njomzën, edhe uroj që gjdo shtëpi të gëzohet, gjdo prind të gëzohet, së është ndjenje mirë. Me pas fëmi, pa marë parasysh, ka djali, qik. Gjithë ka shku shumë mirë, falë zotet, falimderit. Sa i përket të gëzimit, normal jo më gëzu, për arsye mi pas dy gjinit, jo për ato normal në shqiptarët kemi qef, djallë, kuptohet, po me pas edhe motrat i vlapë se jo dhe mja u bo qefin prendve, vjerive dhe krejt familjes edhe vetit kuptohet. Qikat Njomzës ju kanë rritë dhe dyqyshe ka frisko dhe Njomzën dhe krejt neve dhe i kena fritë, tash më smerajt, më bo shumë sinqert. Nuk e di, palidit tash mina si farë fjallë, klishe, po për i me shumë djenje mirë, i shala veç ka fatë të njetë të mbini vogël edhe rritët me krejt mirat. Shala gëzot të njetën e që nga ka gëzunive. E rëndësishmë është që nga gëzu shumë, se kom harru që shëmë një kur jëmë botezë për e të parë, so kënë këtë gjamote, e përbinin kënë shumë djenje mirë, kena dhe matine, në lira, një lina, e nga bukala blakë, shala nuk e lenë zotë i kërgëm pa fmi, që sa mu i me thonë. Si dhe mëzë dhe për matinin, ta shu ka bo dhe si një vla i vogël, se djali halës, si sot të vla, ta shu dhe kanë pak diferencë mos, për që rrë kanë murit bashk, me gjitha të mirat, një uroj bine, që dhe të mirë njetë, të rritët me shëndet, me familje, me dashuri, bashk me matinin dhe me gjithë të mjetë, kudo që janë gjithve. Nipit të këngëtarës ju vun dy emra, cila ishte arsyeja. Emrin kom vendos vetë, personalisht, pa imponim as të bashkëshortit, as të tjerëve, kom pas dëshirë për arsye se vjeri em është një person shumë i dashur edhe me mu si do mos ka qenë edhe vazhdon me qenë shumë i mirë edhe kom vendos me për tri emrin e ti se kom vendu që javlenë dhe besoj që shumë javlenë dhe nuk kom bo gabim dhe si jom pishman as njëherë. Mbrëmja nisi me Shyretën që mbajti fjalë mirëseardhës e më pas me disa këngë të kënduara nga ajo. Menjëherë pas kësaj nisi valja e për mbrëmjen u kujdes si e përgjedhë për muzikë Teuta Selimi, që lirë shumë të themi e kalli mbrëmjen. Urime për djalin që i ka lindë, inshallah, i rritët me shëndet, mas pari, ajo është më e rëndësishme dhe gjithat mirat shka dënë si nana me për fëmijën e vet. Edhe unë jam e lumtur se ka lindë edhe mua një nip, sepse vajza e Shyretës është mbesë e jonja, një strnip, edhe
e kemi prit, njomza ta ketë një qonë, i uroj gjithat mirat e botës, shyretës nuk mu imi thonë që po bon gjyshe për të katërtën herë, se nuk po duket, Voglushit jetë gjatë Samalët, ishala bat një qytet për i ti. Kësha dashë nipi i shyretës, të jetë më i miri dhe të bëhen barë familja krenar për të. U boft nipi i shyretës i ëmël si njomza, e i zoti si Naimi, sa ta jënë të të bukërë dhe njomza dhe Naimi. Jure nga zemrat në bohët, lak me mjekër edhe ju tash edhe pëtëm ishala bat një katon për i ti. Urimet matë mira, për djalin e njumëzës, shpresoj që do të ketë fat, shëndet, lumturi e tonat mirat. Unë djalit i uroj shëndet, jetë gjatë dhe të lumtur pranë motrave dhe pranë gjyshëve, pranë prindërve të vetë dhe pranë gjithë familjarve. Uroj që të bëhet edhe 100, të ketë gjithë të mirat, të rritet i lumtur me prindër, do t'ja plotot të shirat. Dë doja me zemër dhe shpirt, i uroj shoqës tem, mikës tem, motrës tem, njumëzës, lindjen e djalit. Gjithashtu Naimit urime për djalin. Ibrahimi i vogël urrit me krejt mirat e botës. Urime kolegës të nderuar shyrete Belulit për lindjen e nipit, njështu urimet për mëtë për zemëta për njomëzën edhe Naimin, urime lindja djalit, ishala ka fat jetë gjatë të lumëtur. I uroj djalit jetë gjatë të lumëtur, ishala ka fat, sukses. Kanë ardhë për të nderuar familjen, për të argëtuar e përshjuar gjithçka që është bërë për këtë mbledhi. Mirë po, edhe bakshishe sallën me vete. Jo, nuk e lash, pa dipse. Gjithë harroj zorëvin, por e ti ka me veti. Zorëvin e këmë harru, po qëtash do të me lypne për kolege dikur zorëvin. Duhet pa tjetër 50 euro, pak. Po tani, po mos ishte zorëvi, në udhë është shumë pare. E ka dhe ojë një parë sekret, një parë qëtësie edhe privatësie. Për gjatë mbrëmjes, edhe kolegët e tjera të këngëtarës kapën mikrofonin e vazhduan duke kënduar këngë të ndryshme. Shyretja që duke mjaft në formë, a e din si është jetë gjyshe tipike duke treguar pralla e rrethuar me nipat e mbesat? Po, marë gjyshja, qyrsia thamë se kur të milan, fëmijët najherë ka mundësi me këqyrë pa ko, kur janë nusja me djalin dikon. E ma i djalin flenë me neve dhe normal që duhet me mashtru, mi kalzu pralla e mu bo gjithë qka veç mu konë me knaqë ato. Kështu që si gjdo gjyshe tjetër, si gjdo grue tjetër që mirët me fmi, edhe mon 5.000 t'i kom rrit, ashti edhe qikës e djalit edhe tjerve kur t'bon, ishala i prest krejt fmive. Kjo ndenjë që mblodhi shumë emrat të skenës një natë vetme, edhe pse nisi në orat 18, mbaroj pas mesnate. Jetë të gjatë të shëndetshme, bini të vogël.